voilà. Donc ça devrait être lié, je n'avais plus, je suis pas très là. Atëherë, le të themi njëherë çfarë familje, çfarë shtresë përkasin në ana ekonomike. Përshëndetje njëherë. Dhe gëzuar festat. Tani do fillojmë me bakavan. Po. Tu ka 2 kg miell. Miell e brumin e kam zhënë me 9 kokra vesh, edhe një gotë vaj. Vaj gjelle. Pastaj, hapa petët, tani u të pregatitim. Në fund e prisht kam unë 4 peta. I kam edhur arë dhe gjallë bitës. Shtrova tre të tjera, i hova arë dhe gjallë për po prapë. Tani vazhdojmë të njëjtën të një gjë. Po, më fatë të pyes, petët, i ke hapur të gjitha një kosisht dhe i ke lënë që të thahen, të mpijen pak? I hapan qarqaf, gjatë natës, u pinë pak. Pastaj pra nuk përdoren më njëherë vetë të njëjta siç janë. Ti bësh një nga një siç bëjnë rekun apo gatime të tjera. Do kujdesh kur e pjek. Se kur janë shumë të njëjta, me të dhe pa pjekur, me të brum. Kështu që kjo është puna. Ja të shoh. Edhe më gjallpi. E gjithsesi sa gjallë na duhet për të gjithë për të bërë një bakalla të një bakalla. Ja, do gjishëm kile edhe mos më shumë. Gjallë. Gjallë. Po ar? Një kile arë. Po të kenë qikë më shumë nga një kile. Që arë, unu... t'i bëni me sheqer apo thjesht? Me sheqer, po. I ke lënë më përpara me sheqer që të tretet sheqeri më shpejt? Pa. Ajo është ngushtu atën dhe apo ti mi asë i thonë asë, e bëllë që të duhet. Ska të bëj fare në tretjene, ku dyur se që. Tani hapim këto petët. Marim këto. Të thua si këtë tepsia rure. Këto i vura për të shtuar, që këtë tepsia më është që ke madhe. I vendose 3-5 një kosë. Edhe unë jam një cikë e moshuar, jam plak. Edhe kështu që këto anë të qëmbetjen i presht me thiku kështu. Po. Kun baron puna. I edhim pak në gjallë. Vazhdojmë një petë tjetër. Vetëm një tani? Një odha tani. Një që va jeti këto. Po pse ti u odhe dy këtu? Apo tre? Dy. I ke vendosur dy bashkë. Okay. Tani. E pikojmë e këto. Arë të sheqerosura, pra. Arë të sheqerosura. Edhe sasia që mund të jedhësh në një pet e arëve, për shembull, mund të ketë një masë, apo është si pas dëshirës së të personit? Një dorë, s'ka problem. Se në qëse edhe më shumë, nuk bet shumë, me shumë arë? Më e mirë akoma. Kam shumë bakë e mirë bëhet, të ka jo kam edhu shumë ara, të ka jo që ka njështu këta, nuk më lanë. Gjallë me sa shumë në të gjitha petët ke edhur 3 deri në 4 rrugë. Oh. Historia e shijes është gjallëpi të bëthavaja. Në fakt, unë petat i bëj të vogla sa shtepsia, po nuk mu hapë kjo pet. Ki brumi, e pa tanë qik të vështirë. Po. Ta e të në aktuar sekretim, se i përdori një pet të bërë vetë dhe një pet të blerë? Në kjo se do ishte e gjitha me peta të bëra vetë, si do të bëjë? Sekreti ishtë tu që kjo peta e blerë, po. Nuk në gjitë. Po. Nuk në gjitë. Kurse këto të bënat me vezë, me kështu... Në gjitin me njëra tjetër. Në gjitin me njëra tjetër. Dhe përdor si... Kurse kjo, pa. Nuk në gjitë peta.
edhe piqet më mirë. Më sa dhe shumë. Këtë baklavan e keni për sa pjestar të familjes? Si? Sa pjestar të familjes e keni për baklava? Që do vej 15 ditë po një herë. 4 veta jemi ne. Ku i keni të rinjtë e shtëpisë për momentin? Të rinjtë e shtëpisë janë në punë. Janë këtu fare. Këtu janë po. Janë në punë. Fëmijët e tjerë? Fëmijët e tjerë në Shqipëri, në Greqi. Të shpërndarë? Të shpërndarë, kudo. Në provëndje të botur. Pse nuk kanë mundur të gjinë një punë që të rinë këtu? Si të them tani, punë. Tani po të kërkosh gjeni, tha, po është punë që nuk e qajnë kokën të kërkoj një punë. Kjo është e tëra. Pse mendojnë që ka mjaftushëm punë dhe për të rinë, edhe për ata që duan, të gjinë atë punë që duan? Jo, jo, nuk ka për të gjithë. Nuk ka. E të thua që s'duan, është gjina, që s'ka ku të dhejnë. Kjo është e tëra. Kujtom se mos e lupa. Tani me ara e radhën apo jo. Çfarë moshe është nëna? Çfarë moshe? Jam unë? Po. 78, fiks. Kam nga 79. Edhe një qim. Faleminderit. Këta që ditën kur jetëm unë jam 78 vjeç. Pse që ditën? Qa më thonë jeme e madhe, qa thonë jeme e vogël. Asë njerë nuk u qëndet e urtë, ta? Jo, jo. Edhe gjithësej, sa pet keni hapur për baklava? Me sa pet e bëni zakonisht? Kjo, këtu ka 28 pet. Gjithësej. Gjithësej. Është një mas normale kjo le të themi për të gjithë apo kështu e keni qejf që e bëni vetëm ju? 48 është një mesatare që mund ta përdorin të gjithë. Sa është 55. Një normë? Norma është 55. 50? 50. Më shumë, më dha se ishte 40. Tani varet sipas dëshirës, sipas tepsisë si ena që ke. Mund të bësh edhe me 60, me 70, varet. Edhe si duhen të jenë petat e baklava, sa më të trasha apo sa më të holla? Të holla. Sa më të holla? Ma më lodhi kjo, nuk hapet, sa për gjukundi, më lodhi. Po duhen më të holla, nga ka që i kam bërë unë tani. Ka të bëjë mjeli, qëfar mjeli për dora, apo s'ka li? Po, e një që unë e bëra me mjeli të bukës. A të gjubi bukë? Po, po. Bëra dhe brumën e... E baklavas. Baklavas. A ti ishte gabimi, po në ishe. O, bëhet e një. Po tani nuk do t'i edhesh prap arë? Po. Po pse e pikove dhe me arë, apo e ke pikove? Ska problem. Do me thënë jemi afër fundit edhe do të shikosh për gjalpin që t'i edhesh më shumë gjalp. Që të ketë aromë. Gjalpi është... është baza. Në kohën ti me bënim... Në montarve bënim piknik buk. Po?
kroa kërkat e bukës, i shkoqim, i ponim në digan, i thanim në digan, po, ku kam qenë unë e vogël, kupton? Po. I bëdhe në na ime. Edhe ja hidhim baklavash brënda në mund të arove. A, e mirë ashtu? Shumë e mirë, me gjatë. Po s'besoj më e mirë se me ara. Jo, jo, shdo gjithë do të shajnë. Atere i bunit me bukë në atë s'kishtë. Po se s'kishtë me të gjitha, po s'kishtë me të gjitha. Ku kishtë atere? Përsa kur kështë, ali kishtë ara, po kështë gjëra të shumë, ishte më i pasuri. Kurse tani janë sheshi, të? Tani. Kushtë të përqenë më shumë, ku e tani shme apo atere? Atere, atere kishte regu, qëtësi. Kështë tani, po të punosh, i ketë gjitha. Kështu e mendojë dhe kështu e kuptoj. Atere ishte vetëm qëtësia, regulli, nuk ishte as rrasi, as ku diun se që. Kurse për nga nga ekonomike njerëzit ishin? Nga nga ekonomike, varfëri. Varfëri ishte. Po tani si të duke, pëse mos është më mirë tani? Tani ata që punojnë, jetojnë, rojnë. Po thjesht jetojnë, jo që... Ha? Po pra, po thjesht jetojnë. Thjesht jetojnë, po. Edhe atere si kur... Atere, kishte dalime midis shtresave të njerëzve, të pasur, të varfër? Kishte? Kishte, kishte. A i pasuri sinë për filma. Shlite me goj, si i thonë asaj, në dhe me dhe. E kështu që... E, më dhe dhe. Do në thash në një histori të viteve të më përpashme, gjatë gjithjet të stënde që ke kaluar, do një vit të ri që ka qenë me i veçantë që këtë ka ngellë në mëndje. Që ka qenë i bukur. E ka qenë i bukur? Po, po, për të bukur, a le të flasim tani se janë festa. Me bukur është kur të mbliden të gjithë fëmijët edhe jetë bashkë me ta. Ajo është me bukur. Pa kur? Kur ka qenë viti? Po, para tre vjetës. Po. Ishte dhe rutina këtu. Unë lodhëm bashkë të gjithë. Kishte lezetë. Ka lezet në fakt. Të kam vetur në mëndi. Po, pa tjetë. Po këtë vitë si të duket që është edhe kjo situata e karantinës e pandemisë? Ki vit më sartë të kur, që e viti më i shëmtuar. Ka që ti të themë për këtë vitë? Se shoj du janë. Po para, le të flasim edhe para këtij viti që ishte, pandemia që i largoi pak njerëzit, i izoloi. Si të duket tani kohët e fundit, vinë më përpara, siç vinin më përpara njerëzit të bëhen me njëri tjetrin të lidhen për festa. Tani duket sikur jemi vetëm fare, sikur s'ke njerëz. Sikur... Ja ti the para 3 vitesh ishte era e fundit që janë bërë fëmijët, po më para ose më pas. I mbledh dot kollaj fëmijët prap që nuk mbledhen kollaj. Nuk. Të gjithë janë me hadhet e tyre, e bëjnë në përshpit të tyre, kusht të vijë, s'ke kusht vijë. Ti vjen dot? Vjen dot. Si vjen dot? Do vas në vitë i ri më i mirë për prindin është kur i mbledhen fëmijë. Kur mbledhen fëmijë të gjithë bashkë. S'ka rëndësi se çfarë gatuajmë, apo për çfarë ham. Mojtë e bukë, bëjnë një birek atje dhe mbledhen të tërë bashkë. Ja i shumë Po përveç baklavas e shëmbëlsira, çfarë do gatuani për vitin e ri? Unë kam menduar të bëj një pandispanj, po ta bëj vetë. Po? Shëmbëlsirë. Po. Do me thënë. Pandispanja, me çfarë origjine është si shëmbëlsirë nga jugu, këte nga Gjirokastra, apo nga do një zonë tjetër? Nga Gjirokastra, po. Pandispanj bëhet me verë, me gjalpje dhe ajo, me koshë, Ngjan me baklavën? Ngjan me baklavën? Jo. Si bëhet fiksim? Revani e moj. Son se di. E pandi shpanj. E pra, unë nuk e di. Revani. Revani e bën edhe me njëse shte? Revani e është tjetër me njëse shte. Po se unë Revani di atë me njëse shte, po? Kjo bëhet me vezh, me kosh, pandi shpanj. Po? Zjet brumi? Apo bëhet brumi ujshëm?
Bëhet brumi e shi brumi petullave. Po, si i kekut. Pa si i kekut. Po? E, njëjta gjë. Edhe po ndo kjo të piqet një qik me shumë kujdesh, që mos të ullet, që edhe ullet, rastis që ullet. Me qfar bëhet me sod? Që të mbaj, që të fryet apo? Shumë pak sod, që i e patë erën e saj soda dhe nuk e shion. Po. Po pak fare sa për... Po, me kos, po, po, me vez? Me kos, me vez. Sa vez? Pak. Sot. Sa kokra vez do t'jeli në brumë? Edhe gjallë për brënda, brënda në brumë. Po, sa gjallë dhe sa vez më thuaj? Do t'jeli në brumë? Tani, të përshit e pësi, si kjo ndo, nën të kokra vez. Edhe mi edhe në duke hedhur, duke parë se sa të duke regulohet. Po. Po. Sa e të tjera të brënda edhe, e bënë si quri petullave, e fut në të pësi, edhe e fut në furë. Në sa po grade dhe për sa minuta? E pret? Me thikë, si që presë mund tani në baklava, do të presë mund. Po pse ajo është e ujshme, si mund të presësh kur po drumi është shumë? Kur pasi, pas do pjekjes. Pice. Po, në sa grade pjekje dhe në sa minuta e lë? Në 150, 100 grade. Po, sa minuta? E lë, unë edhe e shikoj vetë me sy ati tani, unë se varet të soba, si është. Kur merë faqe, e provoj, i fut majnë e thikës, një qik, po ama kur të thikët, sobën duhet të rrit 10 minuta brenda në sobë. Të kulloj. Po, që mos të ulet. Po. Që e ka të veti që e panis panja që ulet. Po brenda çfarë mund të jesh? Mund ta bësh me ar apo? Jo. Vetëm ashtu thjesht. Vetëm ashtu. Po dhiple si bëhen? Dhiple bëhen janë peta para pa gjë fare. I mbledh në okllaj për një ata nxjerrën këto tani kështu, ta mbledh. Po. Ta nxjerr kështu siç është, ta vën tepsi. Para, e ti hedh gjallë. Ta mbush tepsin edhe re. Po sheqer? Apo i hedhë shërbet në bivet? Po të shërbet. Edhe pikoje me gjallë, kutet piqet. Kjo është shumë e thjesht. Kjo është mënyra tradicionale? E. Po, i bëjnë me ara? Ka që i bëjnë me ara, apo jo? Janë trigonat, janë që bëhet ka të ore. Ka në mërë tjetër, kur bëjnë me ara? Bëjnë tre këndëshe. Po. Trigonat. E palos petën... Po i hedh pak ara brënda, po të shtipura fort, ja, pak. Po. E pjek dhe pasaj shërbeti, shumë e thjeshtë. Më të shtipura se ato arat që keti aty të baklavas, a? Kaj. Kaj të shtipura? Kaj. Me qëfar i ke shtipur arat? Arat të shtipa me ato që bëjnë këta... Me mikser? Të... Jo, s'kam mikser. Kam me këta. Janë e tregu pak? Me ato. Me këta? E është interesante se ti ka shtypur kjo. A, kjo pjesa e poshtë me e kësaj, kjo, kjo me gjumba. Po. Edhe, edhe kaqë. Preto, na duhet cika. Po, petën tjetër nuk do t'ja edhesh, apo në fund? Jo, aqë, nuk e. O t'ja edhe në përstipër. Po, i vetë. Me këtë presi. Me këtë thikë do t'a presesh? Me këtë? Jo, ajo nuk e petë. Ajo e prishë, të e si shalë. Se është e bukës ajo? Ja, një është, si është ajo, si bëhet? Shëndetlija bëhet. Edhe me reqe? Do t'a bërë poshtë. Pak a shumë si të në Spanjës? Më i plot. Do me thënë më i fort, jo aq i ujshëm. Po. E dirëm e këto, e do a shumë të presim. Po.
Po për vitin e ri, për darkën, çfarë do gatoni? Do çfarë mishi apo çfarë gatime tradicionale? Do bëj një gjysmë shelek, tapjek. Po. Bëj një byrek, pica qofte. Me çfarë do ta bësh byrekun? Me lakra, me shpinaq. Po. Po qoftet? O të bësh vetë? Qoftet, ti bëj vetë. Jo të blera. Jo të blera. Si bëjnë qoftet tradicionale gjirokastrite? Me metodat më të vjetra, po them. Më të vjetra. Metodat më të vjetra, vjera ime i bënte qofte dhe pa mishfare dhe a i qashë në ajtë të mira. Me shfar i bënte jo? Me buk, me erëza, me qep, me hudra, edhe beshin aqë të mira. Po tani si i bënë ti? Tani unë tani i bëjë me mish. Me mish të grirë? Me mish të grirë, po unë duha të grirë vetë mishin. Si ta grirë? Marë një fshikë mish e dhe mija dhe të kata i grirë, jo të marë një mish drejtë. Po, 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 jo të gacim të supermarketit. Jo të gacim, po. Që së përqenë, që po. Ka dhe ndirë brënda. Po. Se përdo një mishin e dërë? Këta e hanë, po unë që kam grënë kurë. Të rinë të familje? Të rinë të hanë. Po ti pse nuk e hanë? Kam betur ajo që në ato kora që nuk hajë mishin dhe dhe vërtet mua nuk përqenë. Për familja e vejë është muslimane? Muslimane, është qeto. E, po kjo është arsia, besoj që nuk e hanë dhe se keni i preferuar. Që unë rojtë, të një të vejë ishtë. Po, me gjalpë. Me gjalpë, po, pa të jetë. Ta gjalpëposim, dhe të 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 Unë doja që të ishe kur të zinjë në brumin, po do një herë kur të bëjmë në një bëjmë në një bjerë. Në që se do bësh atë pandi Spanja, mund të vim prapë. Po jo, kur do të nuk e kam në plan të bëj. Pandi Spanja, se ndave 19 ka Petriti dhe të lindje. A, po. Edhe me ndoj që ja prapë i thash me emra. A, te rupu baklava e është gati? Tani baklava e është gati për të pjekur. Po lakror për vitin e ri, do bëni? Do bëj, do bëj. Edhe lakror dhe byrek? E. Po që ne? Pse të dyja? Po t'i dërgojnë që njerës, që këtjetër, që këtjetër, ka gjitha ta. Të dërgojnë edhe fëmijëve? Fëmi. Po. Që të ati? Po, në regu. Në regu? E qofte, se i lam gjysëm, qëfar përdër për qofte? Qoftja do qep, hudra, rigon. Po këndo njerës, për shumë në madanos, apo në i diqka. Arom, erëza do me thonë do qoftje. Po. Sa më shumë edhe pak piper të gji. Edhe to, kur të hedhësh mishin, do një dorë mjedh, edhe pak buk të njomur me ujë. Po pse do mjellin, ja unë për shumë nuk e përdor mjellin. Po të lidhe. I bën mirë? Po vezë? Të lidhe, edhe vezë, po do. Që pa dëshirës. Se zakonisht për shumë nuk kemi përdor vezën për ta lidhur atë brumin. Që formohet për qëtë. Jo, jeni të rinjë. Do me thënë edhe mjeli i bën mirë. Jo, tani, jo, jeni të rinjë dhe i bëni pas metodës tuaj. Unë i bëj si pas metodës sovjetër, me një fjarë. Po, dhe ne nga ju kemi mësuar. Pa tjetër. Kjo është gati. Tani është gati. Në furë. Për sa orë do piqet? Për sa... Po, tani, kjo do dy orë e gjishtëm. Me një me të ullur, në 100 gradë. Më pak se 100 gradë duhet kontroluar ishte jo. Po. Pastaj pasi të dali kur i hidhet sherbeti? Do ri o ta pjek sot do ri dhe nesër, pas nesër do ja hedh. Pas 2 ditësh hidhet sherbeti. Pas 2 ditësh. Po pse pas 2 ditësh? Që të tha di një çik brumi brenda mos të bëhet kështu. Po. Kupton? Për sherbetin si çfarë sasish përdor? Sa ujë, sa? Një ujë, një sheqer. Edhe unë. Po. Sherbeti i parë. Sherbeti ditë më pak. Ti herë dy herë? Po ti herë. Po pse? Të njëme t'i vash a vash. Po pas sa ku është e atë shërbetin e dytë nga i pari? Po t'i edhe mjë tani për shumë dhe një në darkë. Ah, oke, okay, brënda një dite. Brënda një dite. Të njëtë në sasi kanë të dy shërbetët, të ujtë dhe të sheqerit. Po, të bëndoj edhe shumë pak në dorën e dytë. Më pak shfarë sheqerit? Më pak shërbet. Po, ama sasia që... Gjishëm sheqer, gjishëm ujë. Po. Që ta shosh për shtajtin që se do mu, i ashton. Si pas nevoje së brumit e shikon. E, po. Në regull, falem derit, gëzuar. Në regull, gëzuar festat, të keni jetën e mirë, të gjithë. Edhe unë i uroj të gjithë, ku do që janë,
fëmijët e mi, vëzrit, motrat. Jam dhe gjysha, jam dhe teze, jam dhe hav. Në përgjithësi, mbledh të gjithë bashkë dhe ju jap një urim nga zemra. Të jenë të lumtur kudo që janë e të kenë shëndet. Pasi kemi pritur rreth 2 orë gjysmë, me temperaturën që na tha zonja, për të pjekur baklavan, ja ku e kemi baklavan. Ju bëftë mirë.